Helia, kam një surprizë për ty. Më ke mbajtur në ankth, kjo është e sigurt. Sera e Alfias. Flora, po sigurt na kapin. Kush? Tani kujdesem unë për serën. Oh, mezi pres që ta shohësh. Wow, Flora, kishte të drejtë. Ky vend është një mrekulli. A nuk është e vërtet? Jam e vendosur që ta kthej në gjendjen e mëparshme. Të kujtohen bimët kacaverëse nga Karaibet? Nuk rezistova do që të sillja një rrënjë për serën. A nuk ja vlen? Ato janë kaq të ndjeshme dhe lidhen menjëherë me emocionet njerëzore. Ç'kemi Flora? Kemi ardhur për turin. Vi menjëherë. Harrova fare për turin. A mund të kujdesesh për të në vendin tim, të lutem? Them se po, prit. Flora, unë nuk jam i sigurt se çfarë duhet të bëj. Thjesht duhet freskuar pak me atë. Pastaj hidhi pak ekstrakt çaj jeshil. Do të kthej menjëherë. Prit pak, në fillim këtë apo këtë? Flora. Mirë. Mendoj se kjo është në rregull. Ej, të lutem, mos ki frikë. Është vetëm ujë. Ajo që duhet është vetëm pak spërkatje. Ndoshta do të doj ekstraktin e çajit jeshil? Ej, më ul poshtë. Ishte thjesht çaj jeshil. Këtu mbaron edhe turi ynë. Faleminderit që na tregove serën, Flora. Është mirë ai? Oh jo, Helia. Më duhet pak ndihmë. So vogëlushe, bëu vajzën mbar. Flora! Faleminderit, gjithçka në rregull tani. A je mirë? E po, gjithë kjo me që bimët kacavjerëse që kanë të ndjeshme. Auç. Base nuk i treguar i sjellshëm sa duhet. Po bëja gjithçka që më kërkove, Flora. Madje edhe po i flisja. Por nuk duhet të harrosh që prekja duhet të jetë tepër e butë me këtë lule. Bëra më të mirën, Flora. Më vjen keq nëse të zhgënjeva. Po largohesh? Helia, prit. Të lutem mos u largo. Helia, ku po shkon? Flora është ende brenda? Po. Kjo është e çuditshme. Nuk e di çfarë më gjeti. E prisha fare me Helian. O zot, e di si ndihesh. E bëra të ndihet sikur më zgënjeu, gjë që nuk është e vërtet. E po, thuaj ati këtë. Ta kesh nga unë, Flora. Djenë si Helia, janë shumë të rrallë. E di, faleminderit që ma kujtove, Mjusa. E kuptove. Në fakt, po shpresoja të merja mendimin tënd për Rivenin. Wow, këto shfaqen sa po fillojmë të flasim për ta? Ej, Mjusa, ç'kemi Flora? Ç'kemi? Çfarë ka ndodhur? Na dërgoi drejtoresh Faragonda. Ajo na tha se do të jemi pjesë e misionit tuaj të fundit. Riven, mirje? Jo tamam. Më mirë të isha duke u stërvitur tek shatërvani i kuq. Ej, Ani, shkojmë djema. E shikon sa me fatje? Ka ca kohë që është në botën e tij. Sikur unë nuk ekzistoj. A ka një lule që është dëgjuese e mirë dhe i pëlqejnë shëtitjet e gjata në plazh? Nëse do të kishte, unë do të isha e pasur. Mirë se vini. Urdhëroni, ju lutem. Do të vi tek ju për pak. Drejtoresh Faragonda, gëzom që të shoh përsëri. Vajza, më ndiqni, ju lutem. Profesoresh Daphne do t'ju shpjegoj misionin e ri. Faleminderit që erdhët, Wingsa. Tani që keni gjetur gurin e Smeraldit, hapi i radhës është gjetja e shigjetës Argjend. Shigjeta do të lejoj të krijojmë Chelsea dhe ta kyçim librin e legjendave për gjithmonë. Për të gjetur shigjetën, sugjeroj të përdorim përsëri shkopin magjik. Mua më duket një plan shumë i mirë, vizioni mitik. Vizioni mitik. Vizioni mitik. Vizioni mitik. Është një totem. Legjenda thot se duhet të jetë në Firwood, një fshat i humbur dhe i thellë në tokë në pyjet e Kanadas.
Banorët përdornin totemin për të larguar uqërit. Mumjet, piratët zombi, tani njerëzit ujqër? Toka është një vend i çmendur, vajza. Besohet se njerëzit uqër e kanë frikë totemin. Bëuni gati, Wingsa, duket se do të nisemi për Kanada. E dëgjuat këtë? Ne duhet t'i ndalojmë përpara se të gjejnë shigjetën e argjend. Nuk është gjë e mirë. Nëse misioni i tyre del me sukses, Asharon do të ngelet i kyçur në libër për gjithmonë. Stella, sa mirë që na bëre këto veshjet ne? Këto ngrin. Aisha, kënaqësia ime, më pëlqen shumë ndjesja e leshit të imituar. Është tepër i ngrohtë dhe miqësor ndaj mjedisit. Wingsa, e dashur Stella, çfarë mendon ti për veshjen time sot? Je vetvetja, Eldora. E dija që një stiliste talentuar si ti do ta vlerësonte. Unë erdha t'ju kujtoj diçka të rëndësishme, por ngri dhe nuk arrit të mendoj. Më mirë tani. Totemi është pjesë e legjendës, ndaj duhet të përdorni shkopint magjik për ta gjetur këtu në tokë. Nuk do ta shihni fizikisht këtu në Kanada as pak. Ju duhet ta ndjeni praninë e tij, vetëm pasi të futeni në botën e librit të legjendave. Bota e legjendave është vendi ku ndodhet totemi dhe shigjeta. Në rregull, Wingsa, është koha për të ndjekur shkopinjt magjik. Shkëlqyeshëm. Do të doja t'i ndaja në dysh këta shkopinj magjik. Qetësohu tani, Stormi. Do të shfaqemi kur nuk e presin as pak një vizitë. Shikoni, totemi duhet të jetë afër. Blum, a je sigurt për këtë gjë? Po, këtej duket sikur nuk ka jetë. Le të ndahemi. Ne do të shkojmë të kërkojmë në pyll. Ne do të kontrollojmë fshatin. Bëj mirë të mos tërheqim shumë vëmendje. Duhet të shkojmë në shtëpi. Po pse I përplasin dyert? Nuk e di, por njerëzit këtu e pas kanë me shumë nxitim. Duket që pas kanë diçka edhe për uqërit e mëdhenj të këqij. E frikshme. Si pas legjendës, disa njerëz shndërrohen në uqër pas perëndimit të diellit. Askush nuk rrezikon që të dalë vërdall me errësirë. Ndaj dhe ti nuk duhet të rrezikosh. Faleminderit, gëzohem që të takova. Asgjë, asnjë gjurmë nga totemi. Shkojmë nga kjo anë atëherë. E dëgjuat atë? Atje tej. Mere mun me këto. Kjo ishte shumë e lehtë. Riven, Qetësohu. Nuk duhet I marrësh gjërat kaq seriozisht. nuk është gjithçka shaka. Ti e di që të qenurit këtu është shaka. Mblidhe veten shoku. Riven, disa prej nesh po e marrin shumë seriozisht të mision. Ha pra Sky, kush thot që metodat e tua janë gjithmonë të duhurat? Mjaft tani, nuk mund të humbasim më shumë kohë. Totemi? Po, e njoh shumë mirë. Sipas legjendës, totemi ndodhet në të dalë të fshatit ton. Faleminderit për ndihmën. Shkopi magjik do të na tregoj rrugën. Ejani. Kjo nuk duket gjë e mirë. Po, ata po I afrohen. Selina, ka ardhur koha që të argëtohen me një histori të bukur zanash. Mendova se nuk do ma kërkoje kurrë. Ja ku po fillojmë. Nga kohët më të errta vjen mallkimi I pyllit Firwood, ku vdekatarët I ulërinin hënës. Njerëzit uqër,
Nxirreni ligësin brenda vetes dhe shkatrojni Wingsat. Unë këtë kërkim mund ta përmbledh me një fjalë, I pa dobishëm. Në këtë pikë, është më mirë t'i bashko me Wingsave. Uroj të kem patur më shumë fat se sa ne. Përsëri? Ky është mision serioz. Eja, dil tani Riven. Hey, A? çfarë bëra këtë herë? A? Nëse ti je këtu, atëre kush është në atë rrugic? Hej, zotëri, a jeni mirë? Helia, a je mirë? Njerëzit ujq! Le të ikim djema. Zini pozicionet. Përgatituni për betejë. Ata na kanë rrethuar. Thjesht rini gati djema. Sido që ti jetë, mos u shpërshëndroni. Sinjali nuk ka ndryshuar, a jemi në drejtimin e dur? Dhe ku janë djemt, u bëkoj që ata janë larguar. Pyes veten ku mund të jenë. E çuditshme, asnjë përgjigje. Janë njerëzit ujqër. Dhe vin nga libri i legjendave. Shikoje pak veten, zotrin, nuk dukesh as pak bukur. Unë nuk mendoj kështu, njeri ujk. Tani më trego çfarë di të bësh. Kjo është serioze. Duhet të transformohemi. Daphne, nimfa e Sirenix. Wingsat magjike, Blumi. Blum, Zana e plakës së dragoj. Mjusa, Zana e muzikës. Flora, Zana e natyrës. Aisha, Zana e valve. Stella, Zana e diellit bezullues. Mos i lëndoni, ata janë viktimat e mallkimit. Bima ka ca vjerse magjike. Të lumt, Flora. E jani, duhet të gjejmë djemt. Qëtëso, djalosh. Ja kështu, djalosh. Do një shenjë tyre? Ja ku janë. Nuk janë vetëm. Pa e lajmërova. Sky, dit! Të lutem, jo! Mos e godit atë! Ata janë njerëz të zakonshëm të transformuar. Duhet I kapim pa ju shkaktuar dhimbje. Ka fazi magjik. Të lumt, Daphne!
Wow! Pa shiko pak Helian. Çfarë i ka ndodhur atij? Kaq janë të gjithë. Të lumt shoku. Bravo. Fantastike. Helia, ti ishe i mrekullueshëm. Mund të mos di ti u is lulet, por i di 2 apo 3 gjëra për mposhtjen e bishave në fakt. Helia, duhet ta kuptor që kjo që sapo bëre ishte më mbreslënse se sa spërkatja e luleve me ujë. Nuk duhet të kisha bërë të ndihesh sikur ke bërë diçka gabim. Oh, Flora. Më vjen keq. Nuk duhet prishur një moment kaq i bukur. Në rregull të gjithëve. Duhet i nxjerrim jashtë fshatit këta. Këtej! Helia po tregohet heros sot. Kjo më dha një ide në fakt. Selina, dua të më zgjedhësh fuqinë e një personazhi legjendar nga libri. Zgjidh këtë duash dhe fuqia e tij do të jetë e jotja. Nëse legjenda është e vërtet, totemi do ta mblojë fshatin nga mallkimi i njerëzve uqër. Ja ku është hapësira? Po ku është totemi? Është e çuditshme. Hey Bloom, a pa gjë ju? Kujtoni se çfarë na tha Eldora. Totemi dhe shigjeta ndodhen në botën e legjendave. Nuk kemi shumë kohë. Të duhet ndihmë. E zgjidhun këta. Ajsi? Surpriz! Oh, jo! Helia! Çfarë bëre? E kisha harruar pothuajse këtë. Çfarë kam kapur? Lëshoje me një herë. Dhe të shmanga argëtimin? Nuk mendoj kështu. Do t'ju presim në botën e librit të legjendave. Helia! Dalo! Unë do të shkoj me të. Flora, prit! Buroja e zjarrit të padepërtueshëm. Wingsat magjike, mitike. Flora, zana e natyrës. Ku ndodhem kështu? Në vendin më fantastik këtej rrotull. Mirë se vjen në mbretërinë time, vendi i mbretëreshës së Dëborës. Ti, mbretëresha Dëborës? E po, pse si të dukem? E njëjta shëmtir, Ajsi. Këtë kompliment po prisja në fakt. Aureola e gjeteve. Në rregull, San, bën mirë të kesh frikë. Gjelbërim pranveror. Më thuaj, ku është Helia? Ai po vjen të marrë mbretëreshën e tij në këtë çast. Jo, nuk është e mundur.
Helia! Oh, sa bukur! Shërbimi tek dera e shtëpisë. Kjo slit është ndërtuar për 2 vetë, zemër, ndaj kam frikë se duhet të na lirosh rrugën. Helia! Mos u shqetëso, do të kujdesem mirë për të. Jo, mos guxo ta bësh. Po vi, Helia! Mos harro, unë jam pas teje, Helia, dhe nuk do lejoj të të ndodhë gjë. Teksa Blumi, Mjusa, Aisha, Stella dhe Tekna vazhdojnë të luftojnë me njerëzit ujqër, Flora përballet me Aisin, e cila është bërë mbretëresha e Deborës e botës së librit të legjendave. Flora bën gjithçka që mundet për të shpëtuar Helian, të cilin Aisi e shndroi në akull me magjinë e saj. Por a do të jetë më Helia si më parë?